Në Lezhë është përkujtuar 6 vjetori shenjterimit të nën Terezës përmes një aktiviteti kulturor me muzikë dhe interpretime të shprehjeve të nën Terezës, erdhi edhe një pjesë studimore nga studiuesi Fran Okulli. Unë gjithmonë e kam në zemër popullin tem shqiptar. Shumë lutë i Zotin që pagja ati i të vijin zemra tona, në gjitha familje tona, në gjithë botën. Lutën i shumë për kuparatë të mija, edhe për mu dhe motën të mija. Unë lutën për juve, madrë Tereza për e qëtë. Ashtë për letra ma dëshmi autentike që ajo për e qëtë shqiptarësine sajtë. Pra letra se qëtë është shkruar për në Tereza për e qëtë në Oslo, në 10/10/1979 dhe i drejtohet një prishti të ri asokore, bashkë adoletari i saj i gjendur aty nga Kosova, do të njështjeqë, firmosur me mjerën e familjes, poja gjithë, po himi të shmues autentiki shqiptarësisë të saj. Ashtë punësi, pranoja, jetë ashtë bukurin, adhuroja, jeta është lumturia, lumturoje. Jeta është andra, androje. Jeta është kundër, kundërshtoje. Jeta është gëzim, gëzoje. Jeta është besa, besoje. Gëzimi është shpallja e zemrës së mirë, gëzimi është bashkimi i një shenjë dhe i vazhdueshëm me qiellin. Gëzimi është forcë, gëzimi është dashuri, gëzimi është rrjedhje dhe madhe dashurie që kap në ajër shpirtin. Nënkryetarja e Bashkisë së Lezhës, Eueda Molla, tha se shoqëria jon ka nevojë gjithnjë më tepër, për shembull si Nën Tereza. Nën Tereza është dhe do të mbetet gjithmonë një shembull i jashtëzakonshëm i misionit të bamirësisë, simboli i nënës dhe i motrës shqiptare, dhe misionit të pareqër, të përkujdesis dhe të vuajtore dhe dajetore që ka nevojë për më shumë ndihmë dhe solidaritet. Me thjeshtësinë e saj dhe me dashurinë e madhe dhe të pakushtyer, ajo është përfundimi të gjithëve ne për të bërë gjëra të vogla për një dashuri të madhe. Ndërsa Dom Angelin Kryqja, përfaqësuesi famullis në Lezhë, tha se secilin nga ne duke filluar nga vetja, do të bëjë më shumë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Është një moment i rëndësishëm dhe reflektimit për të gjithë ne, që të mendojmë dhe të shohim se sa na është besuar neve dhe nuk mjafton nga gjendja, nga pozicioni, por të mjafton dhe ajo zemër e madhe të cilën Nën Tereza e ka treguar në mënyrë konkrete kundrejt atyre që ishin më nevojtarë. Në rastin e çmimit që vla për Nobel për paqe, thoshte kështu: me gjak jam shqiptare, me në shtetësi indiane, përsa i përket besimit jam mungesh katolike, si pastive, si përkas votës, por zemra ime i përket plotësisht zemrës së Krishtit. Pikrisht, nga të zemrë ka gjithë dhe forcën, ajo që të jetë dhe të marrë dhe këtë titull ka që të marrë, që quhet nën. Nën, sepse ka pas zemrën e madhe, si sot 6 vite më parë, më 5 shtator 2016, nëna e madhe të varfërve, fituese e çmimit Nobel për paqen, u shpall Shenjtore.